Komentum njërë atë. Paris Saint-Germain Barcelona. Komentum të prapë. Tani, Paris Saint-Germain Barcelona, Paris i është një skuadër e cila kampionatin e saj e fiton pa e nisur ende. Nuk ka rivalitet atje brenda. Le të themi trajneri Luis Enrique se asnjë nuk e mendon këtë pjesën që në top 8 ekipet të cilat garojnë tani për të shkuar në finale, 4 prej këtyre janë trajnerët e Barcelonës. Arteta, Luis Enrique, Pep Guardiola edhe Xavi. Janë 4 trajnerët e Barcelonës që janë aty. Fal mënyrës lojës edhe mënyrës se si operojnë ekipet e tyre. Por, sa i përket kësaj përballje, janë dy ish shok skuadre që drejtojnë dy skuadra të cilat nuk gëzojnë formën më të mirë për momentin, të paktën në Champions League, pasi e kanë treguar. Parisi kaloi me shumë probleme në këtë fazë, edhe në grupe pati le të themi deri diku fatin me vete pasi një penallti akorduar minutën e fundit kundër Newcastle-it i dha mundësinë të ishte me një gol sipër Milanit edhe me pikë barabartë u kualifikua. Nga krau tjetër Barcelona është goxha e brisht si vjet, ka shumë dëmtime, është një skuadër që mundohet të bëj mirë. Të dyja ekipet janë kualifikuar respektivisht me skuadra në nivelin e tyre, pra Real Sociedad nga njëri krah që ishte përballë Parisit. Që përballen, le të themi, që masin forcat e vërteta, janë në të njëjtin nivel, do favorizoja pak më shumë Parisin, për shkak të një Mbappeje që është lojtari i cili bën diferencën në ditët e sotme, por do doja shumë të shikoja me shumë kureshtje mënyrën se si Xavi do ta organizoj lojën, pasi ka një lojtar i cili është në hapat e parë të zhvillimit të tij dhe po shpërthen. Është një 16 vjeçar që po na magjeps me lojën e tij te Barcelona dhe në ndeshjen me Parisin do shohim vërtet nëse Barcelona i ka kapacitetet për të kaluar në një fazë tjetër apo këtu është le të themi mundësia e fundit për të evoluar. Deri diku jam me plotësisht, unë pavarësisht se shpesher... Deri diku a plotësisht jam me mu. Shpesher nuk para... Nuk ta thotën plotësisht. Nuk para... Edhe kjo është e vërtetë... Nuk e ka qenë Barcelon. Sepse, jo, nuk është puna se kam qenë Barcelon. Ka qenë ty, mora, është më e tjerë. Largë e largë tani, pa jam më sotë e skënda. Kaj se kuptohë më kanë që... Nuk duhe që, sepse zdua asë jërë që të rëpuqemi në një moment. Kuptohën, dhe ka dhe një tjetër që... Unë, prej natin tënë, nuk i bëhe me Enrico stej nga krau tjetër. Kërë pasur, kuptohën, gjithmonë Enrico... Dani të një të mëgjimbje për Bayern. Sigurisht që, unë tohën, por me gjitha të, në një ndeshje Paris Saint-Germain, Barcelona, të them të drejten, sigurisht që unë me shikoj pak, jo e shikoj, pa e shikoj shumë erë më favoritet përsa i përket kalimit të turit, sepse kur mendoj, sepse asë nuk bëta mendoj takimit e më përpashme që ka qënë tjetër Paris dhe tjetër Barcelon, kur fiton të nga 4 dhe nga 5 dhe mundës e nga 6, edhe kur shikoja që trajneri bëj i Parisit edhe pse përmbysej me 6 gola për sëri prapë së prapë rinte atje, kur janë gjëra që për me gjitha të, ato kanë qenë vite që ishte tjetër Paris dhe ishte tjetër Barcelon. Dhe duhet jemi të ama, sepse tani, kur shikojmë Parisin, pa Neymarin, pa Mesin, e pa Kroos, sigurisht që... Tani, si do i shojmë nesër? Unë ditë të them, betëm i gjë që shiko, për kalimin e turit, ma te sigurisht mund tjetë të apra, por peshore them anon nga Paris Saint-Germain. Kur them anon nga Paris Saint-Germain, sepse edhe Paris Saint-Germain kuptoj që shiko në skuadër me shumë general, mase nuk mund të shkohet, mase suksesi mund të vi shumë erë më mirë me lojtarë që mund tjenë shumë më punëtor, ose mund tjenë me lojtarë të trajnerit, si shtemi në një gjuhën më populore. Duhen dhe ushtarë, do të thënë, jo vetëm general. Por futbolli është ky. Në krahun tjetër, kemi një trajner të ri që i cili bëri mirë jashtë Spanjës andje ku shkoi, sigurisht ka ardhur te skuadra, ka ardhur te ekipi aty ku ka bërë karrierë më të mirë sportive, por nuk është e lehtë, sepse kërkon që të bëj atë që bëri Guardiola ke Barcelona, kërkon ta bëj dhe ky, por sigurisht që gjërat duan pak kohë, sepse një nga gjërat më pozitive kur kam përmendur Arsenalin është, shiko, klubi pati besim ke trajneri, sepse ai trajner me mentalitetin e disa me. Jo, e di pse them, jo, është pozitive, sepse ja dhan besimin edhe ai e ktheu Arsenalin pretendent për të fituar, por të jetë gjë duhet bëj dhe Barcelona, ndërkohë që i kanë thënë që shikoj në fund të edicionit do ikësh. Domethënë, gjëja më e keqe është që këto emra, shikoj, ti iki Klopi,
mbas gjithë atyre gjërave që ka bërë Liverpooli, shiko, mund të thotë mjaft. Klubi po ikën me çefin e vet, këta tjerë po heqin. Këtë po them. Enrico. Në po shikosh nivelin e skuadrave Esmeralda, sepse ne ndaj themi që jemi në pikën kulminante të kompeticionit. Janë skuadra që nuk varet shumë, unë mendoj nuk varet shumë ndaj niveli i gjithë kolektual, sepse nëse do që po e marr si shembull, nuk e di cum mai mai shembull tani se do të kthehemi prapë mbrapa te Lazio, por marr Sevilla. Nëse luaj Sevilla, Paris Saint-Germain ka një lloj disbalance mes niveleve. Kur luan Barcelona me Paris Saint-Germainin, atëherë këtu kemi dy skuadra që kanë nye. Ideja është kush nga ata lojtar do kthehet në një superligë do bëj diferencën dhe cilin kampin tjetër do jetë ai më i dopti për të kujtuar vetëm për të kthyer pak edhe të për ta krahasuar pak me përballjen e shkuar. Po shikoje deri diku pavarësisht rasteve ishte balancuar Bayerni me City. Dy gabime në mbrojtje në ndeshjen e kthimit, dy gabime dhe Haaland që ishte një super yll ndaj një lojtari që dështoi Supamecano, solli pastaj atë që ndodhi. Kjo është diferenca, nëse Yamal do të jetë në formë, unë nuk e diskutoj që Barcelona do të marrë rezultat pozitiv. Në anën tjetër është Kylian Mbappé, që edhe pse emrat e tjerë nuk janë të një buje si Mbappé, por flasim për skuadra hyjësh, ndaj kjo do të jetë diferenca së drejt largimit. Janë gjithë drejt largimit. Unë nuk iki për vetë. Para shikimet. Merja Tami, pastaj jam. Tami. Atëre. Sa i mërzitë të shive. Real City. E di që të rrinë fetë sëndë. 2-1 fiton Reali. Okej. Arsenal Bayern. 1-3 Bayern. Enrico. Tani si do me thënë me atë ndeshje që kemi pikë dobët, më vjen pak për të qeshë mënyra se ta më ishka ishë serios në grasin me dhe dy tjerët, apo edhe me ty, kështu që unë jam tek një 0-2 Bayerni, që pavarësisht gjithë shka e shosin suet gjithë të fitoj, tek Reali jam mes një barazimi, 1-1, një barazim e gola. Ledja? Si thatami 2-1 për Realin, unë them 1-2 për City. Edhe nëse ti nga Inati, tani thua apo e thua se Arsenalin 1-3, unë them 3-1 për Arsenalin. I kemi pak lëmsh aty, nuk e di më ndoj mbash më për mes. Jo, jo, fare. Jo, ne kemi të, i kemi kështu do të presim me sinkrona. Ti je 0-2-1, ky është 2-1-1. Ja, fitoria e i kam shënuar. Fitoria e Arsenalit me 2 gola me Bayernin. Personalisht që nga ai moment hiç dorë nga Bayerni. Që nga ai moment hiç dorë nga Skedina. Jo, ja them. Esmeralda duke fituar që nesër për një vit nuk më pyet më si det Bayerni. Okej. Në rregull. Ka shumë baste për nesër Tami. Jo, Tami, këtë nuk e pranoj unë, këtë bastin. Që për ty, nuk varet fati emisionit tim nga Bayerni. A shme të më që u qamë as tifozë e Bayerni. Jo, jo, nuk e pyet. Rezikon ke lekët, jo ke. Jo, ti më pyet për Bayerni, unë e ka në topi ke në rikë. Unë këtë të latë. I bërë një pyet i që parë, Tamit. Kë kanë mes fush Bayerni, po nuk mora as një përgjigje. Qikoj sot në darkë. Mirë.